aus Griechenland drückte in den deutschen Armee. Die Straße Skopelje nicht wird von Panzern. Në fund të luftës së dytë botërore, duke shfrytëzuar realitetin e Shqipërisë së Madhe, por edhe urrejtjen e shqiptarëve për sllavokomunizmin, gjermanët formuan divizionin me emrin kumbues SS Skanderbeg. Më shumë se 6.000 shqiptarë të Kosovës u rekrutuan dhe armatosën me qëllimin për të përballuar rrezikun e ekspansionit të komunistëve serbo-malazezë. Por si qëndron e vërteta e kësaj historie që tingëllon edhe fantastike, edhe e pabesueshme? Sa të rëndësishme rezultuan veprimet në teren të këtij divizioni? Ishte një sajese pa rëndësishme që u mitizua, apo një realitet që dominoi dhe diktoi zhvillimet në arealin shqiptaro-sllav? Që të jenë sa më të sakta, historitë zakonisht plotësohen dhe marrin formë duke mbështjellë pas vetes të gjitha burimet. Por se ne kemi vendosur ta nisim historinë e divizionit SS Skanderbeg përmes kujtimeve të komandantëve gjerman që u morën me organizimin dhe drejtimin e tij. Pas kapitullimit më 8 shtator 1943 të Italisë së dërmuar nga ofensiva anglo-amerikane, territori shqiptar, që gjendej në anën tjetër të ngushticës së Otrantos, kishte marrë rëndësi strategjike të menjëhershme për gjermanët. Në krye të vendimarrjes politike për Shqipërinë në këtë kohë, ishte Hermann Neubacher, një ish politikan austriak, i dërguar i posaçëm i Ministrisë së Jashtme Gjermane në Ballkanin Juglindor dhe në Greqi. Porosia që Neubacher kishte marrë në këtë kohë për Shqipërinë nga Hitleri ishte interesante. Formula e përdorur nga Führeri ishte: Shqipëria do të jetë e pavarur sipas iniciativës së saj. Neubacher mbërrin me avion në Tiranë pak ditë pas kapitullimit italian dhe angazhohet me krijimin e një qeverie shqiptare pro-gjermane. Journée historique à Tirana. L'Allemagne vient d'accorder son indépendance à l'Albanie. Sipas porosisë së Hitlerit, Neubacher dëshironte realizimin e një Shqipërie që të dukej shteti pavarur, duke menduar se kështu do të siguronin mbështetjen e gjithë faktorit shqiptar. Pikërisht nisur nga kjo politikë, duket Neubacher u kishte kërkuar autoriteteve më të larta gjermane që shqiptarët të mos përfshiheshin në formacione ushtarake. Në praninë të shkëlqyesit kryeministit u bën në Tiranë vetimi i grupeve të gjendarmerisë të formuar me rishtat. Këto vullnetar të ri janë garantia e qetësisë dhe rregullimit shoqënor të dhëut. Por strategjia ndryshoi në fillim të vitit 1944, kur u vure se qeveria shqiptare dështoi në krijimin e regjimenteve të gjandarmërisë që duheshin për të përballuar fuqinë rritje të partizanëve. Pikërisht në këtë kohë, Hitleri firmos dokumentin që miratonte formimin e një divizioni SS shqiptar, emri të cilit do të ishte Skanderbeg. Se zyrtarisht kërkesa ka ardhur pikërisht nga një iniciative lidhjes së dytë Prizrenit me anë të kreut të saj Bedri Pejani, i cili i drejtohet në mars shefit të SS-ve Himmler me një letër ku ai i parashtron idetë e tij se pse duhet ngritur ky divizion me trupa pra shqiptare. Në fillim të vitit 1944 u mor dhe vendimi për krijimin e një divizioni shqiptar që do quheshe divizioni Skanderbeg SS, i cili do të komandohej nga oficerë gjermanë dhe do të ishin gjithë rekrut shqiptarë. Puna nisi më një herë në muajt e parë të vitit dhe mund të themi që diku nga marsi dhe prilli u bën mbi 10.000 rekrutime dhe rreth 9.000 forca u angazhuan ato që quhet divizioni Skanderbeg. Kjo është letra originale që Bedri Pejani, me atributet e kryetarit të lidhjes së dytë të Prizrenit, u ka dërguar autoriteteve të larta naziste, saktësisht kreu të SS, Heinrich Himmler, një dokument që mban datën 29 mars 1944. Mes të tjerave aty shkruhet:
Ky militarizim ka si qëllim të vërë në dispozicion një numër prej 120 deri në 150.000 vullnetarësh, i cili është i aftë të ndërmarrë me sukses luftën ndaj partizanëve serbo-malazezë për gjatë gjithë kohës së zgjatjes së luftimeve. Kemi pasur edhe një mision të kryesuar nga ish zëvendësministri i jashtëm dhe bi Frashëri, i cili, për kuriozitet, duhet thënë se në mes tratative që pati atje me sekretarin e shtetit të Rajhut, këmbgulli që divizionit të mos kishte shenja të cilat të bënin të besonin se orientimi apo ideologjia e këtij divizioni do të ishte me karakter fetar, sikur se kishte ndodhur me divizionin Hanxhar në Bosnjë. Dhe është dashur gati një muaj që këto tratativat përfundonin me shenjën apo me logon e armëve dhe të përkrenarës të Skanderbeut, sepse vetëve vi Frashëri këmbgulte që shqiptarët i bashkon Skanderbeu dhe nuk i bashkon feja. Pra, ndryshe nga rasti i Bosnjës, elementi shqiptar duhet të mbizotronte. Dhe në fund fare, gjermanët u dakordsuan, që është e vërteta. Nga pikpamja e organizimit, vëmendja e gjermanëve ishte maksimale. Dhe fakti që arritën të prodhoshin uniforma speciale me logon dhe përkrenarën e Skënderbeut përmbri këtyre uniformave tregon shumë së mos për rëndësinë dhe pritshmërinë e madhe të gjermanëve ndaj trupave shqiptare që do të funksiononin në këtë divizion. Numri i saktë i rekrutëve të kërkuar vërtitej aty tek deri 11.000-13.000, por rrugës sigurisht që pati dhe firo. Përsa i përket kohës në cilën ushtri veprimtaria e tij, mund të themi që zyrtarisht ka nisur me 1 maj, megjithëse dakordësia mes dy palëve, gjermanëve dhe asaj shqiptare, ka qenë 17 prilli i vitit 1944, por zyrtarisht divizioni ka nisur veprimtarinë e tij me 1 maj, ndërkohë që emrin e ka marrë më vonë. Një nga dokumentet më interesante që mbar të dhëna për të quajturin divizioni SS Skanderbeg është edhe raporti që komandanti gjermani këtij divizioni, August Schmidhuber, ka përpiluar në fund të vitit 1944 pas shpërbërjes së këtij formacioni. Duhet pranuar se gjermanit nuk i kanë bërë përshtypje të mirë shqiptarët e rekrutuar, sidomos për sa i përket disiplinës. Kur fillon shiu, shqiptari e braktis postin e ti, kur erësohet, ai lë pozicionin dhe kthehet në fshat për një gotë raki. Kur ka qenë në detyrë për 12 ditë, ai kthehet në shtëpi për 4-5 ditë, pa e pyetur fare drejtuesin e grupit dhe më pas kthehet ose nuk kthehet. Ati nuk i pëlqen stërvitja ushtarake apo ushtrimet e qitjes me armë. Por komandanti gjermani divizionit Skanderbeg duke të shtacaruar në maksimum edhe me liderët politik të Kosovës, veçanërisht me Bedri Pejanin, të cilin e quan edhe mashtrues, edhe të korruptuar. Vet Bedri Pejani, i cili është zëvendësuar nga ish ministri i brendshëm Deva, është një mashtrues klasik politik, i cili gjatë gjithë jetës së tij ka arritur të ketë një jetë të rehatshme, duke ndërhyrë në politikë si brenda dhe jashtë vendit. Ashtu si shumica e të ashtuquajturve politikanë shqiptar, ai nuk kujdese se nga vinë paratë, për aq kohë sa përmbushin kërkesat e egzagjeruara të stilit të tij të jetesës. Me ngritjen e divizionit, shqiptarët e Kosovës, por dhe gjermanët, kishin një synim që bashkohej në dyja palët.
Pra gjermanët kishin shumë interes për të goditur trupat partizanë dhe komuniste të Titos. Nga njën tjetër dhe shqiptarët e Kosovës kishin një ndjenjë urrejtje të madhe ndaj pushtimit shekulluar serb. Dhe në këtë moment interesat konvengojnë me njëra tjetër. Ndaj dhe bashkëpunimi i fillestar dhe thirrja për të regjistruar në divizionin Skanderbeg ishte goxha e lartë në fillimisht. Detyrë kryesore që ju la përsipër të kryente ky divizion ishte mbulimi i territorit shqiptar, por kryesisht atij që njihej si Shqipëria Veriore apo Kosova pra, deri në kufi me Tetovën dhe Mitrovicën, ju la në dorë pra divizionit SS Skanderbeg dhe objektiv kryesor sigurisht që ishin partizanët kryesisht jugoslav pra, të udhëhequr nga lideri i tyre në atë kohë pra Tito, por sigurisht që edhe shqiptar nëse i hasnin në momentet që ishin në bashkëpunim mes të dyve. Por në çfarë aksionesh në terren u përfshit divizioni Skanderbeg? Cilat ishin lëvizjet e tij? Cilat ishin betejat dhe sa prej tyre i fitoi? Dhe mëtej, a i përmbushi ky formacion ushtarak pritshmërit? August Schmidt Huber, komandant i Gjermani divizionit, në raportin e tij të vitit 1944, përmend vetëm tre ngjarje evidente të përfshirjes së ushtarëve shqiptar në aksione të njohura dhe të dokumentuara. Në dy operacione surprizë, divizioni arrestoi të gjithë hebrejt, 281, dhe shkatëroi një organizatë të madhe komuniste që përbëhej nga gjithsej 210 funksionar komunist. Pikërisht arrestimi i hebrejve në territorin e Kosovës, saktësisht në Prishtinë, përbën akuzën më të rëndë mbi shpatullat e shqiptarëve të inkuadruar në radhët e divizionit SS Skanderbeg. Një akuzë që thellohet dhe bëhet edhe më serioze përball faktit të njohur dhe të pranuar botërisht se shqiptarët ishin nga të paktët popuj në botë që i mbrojtën hebrejt gjatë luftës së dytë botërore, apo matur me një tjetër vlerë, numri i hebrejve në Shqipërinë e pas luftës ishte më i madh se sa ai i para luftës. Ka pasur shpesh spekulime, sipas të cilave trupat e divizionit Skanderbeg u angazhuan në arrestime apo në persekutime ndaj hebrejve. Në një dokument gjerman thuhet që trupat e këtij divizioni u angazhuan në arrestimin e mëse 200 hebrejve. Por nuk jepet më shumë kontekst, pra nuk tregohet angazhimi tyre i plot. E në fakt, shumë studiues të huaj, ku vjen puna për persekutimin e hebrejve në Kosovë, tregohen të rezervuar për shkak sepse ka nevojë për një studim më të thellë, për të parë angazhimin e këtyre trupave në arrestimin apo ndalimin e hebrejve. Disa prej tyre janë tepër të kujdesshëm, pra për të thënë që hebrejt të cilët jetonin prej kohësh në Kosovë nuk janë prekur. Dhe bëhet fjalë për hebrejt të cilët kanë ardhur nga zona të tjera apo të zbritur nga trupat gjermane dhe ta thjesht bënin shoqërimin të urdhëruar, por jo se ishin të angazhuar ose me iniciativën e tyre nxorën hebrejt nga shtëpitë ku ishin fshehur për të dorëzuar gjermanëve. Gjithsesi, të dhënat sipas të cilave më 14 maj të vitit 1944 antarë të divizionit SS Skanderbeg arrestuan në Prishtinë 281 hebrejnë, pranohen dhe janë shkruar nga disa prej historianëve më serios që janë marrë me këtë periudhë të historisë së shqiptarëve. Të arrestuarit, nazistët i dërguan më pas në veri të Gjermanisë, në Bergen-Belsen, një kamp përqëndrimi për të cilin fatmirësisht nuk ka të dhëna për shfarosje masive të hebrejnëve. Po kështu, historiografia thot se në ndërkohën 28 maj, 5 korrik të vitit 1944, divizioni arrestoi edhe 510 komunistë, hebrejnë dhe antifashistë të tjerë duke i dorëzuar të gjermanët. Në këtë pik të errët të historisë, duket se më i qartë, krahasuar me kolegët e huaj, është profesor Shaban Sinani, i cili ka përfshirë hulumtimet e tij në librin Hebrejt në Shqipëri, Prania dhe Shpëtimi. Profesor Sinani ka gjetur në arkiva 4 lista që përbënin gjithsej 801 persona të shoqëruar nga antarët e divizionit SS Skanderbeg. Pas një studimi të imtësishëm, ka rezultuar se vetëm 35 prej tyre ishin hebrejt.
Pjesa tjetër ishin shqiptarë, malazezë, serbe, maqedonas, të arrestuar si komunist, partizan, bandit, kundërshtar të Rajhut e të tjerë. Pra sipas profesor Sinanit, divizioni Skanderbeg është përdorur për të arrestuar kundërshtarët e Rajhut gjerman, kushdo qofshin ata, shqiptar, serb, malazez apo hebrej. Sipas këtij shpjegimi, hebrejt e pakët janë arrestuar për shkak të veprimtarisë antigjermane dhe jo për shkak të racës. Propaganda serbe apo slave, sidomos pas rënies Jugosllavisë, e ka ridimensionuar këtë problem. Kemi për shembull sot me një prezencë të fortë të një historiani apo nga kritikët e tij gjihet edhe si pseudohistorian, është një serbo-amerikan, Karl Savit, i cili jo vetëm që vazhdimisht tenton të vejë në dukje duke fryr prezencën apo për masën e bëmave të divizionit SS Skënderbeg, por ai mohon, arrin deri aty sa të mohoj plotësisht kontributin e shqiptarëve në mosvënien e jetë të holokaustit. Holokausti në kohën kur erdhi Wehrmachti në Shqipëri ishte në kulmin e tij. Po vije në jetë, le të themi, faza përfundimtare asaj që njihej si zgjidhja përfundimtare e problemit hebre. Dhe ai me nihilizmin e tij hedh poshtë edhe dokumentat, letër këmbimin e zyrtarëve të qeverisë shqiptare që nga Xhafer Deva deri tek zyrtar lokal, të cilët vazhdimisht refuzonin të zbatonin urdhrat e Gestapos apo të krerëve të Wehrmachtit në Shqipëri, dhe përveç kësaj janë vetë krerët e shoqatave, po edhe vetë shteti hebre, të cilët e kanë vlerësuar vazhdimisht rolin e Shqipërisë në këtë periudhë. Ndërkohë, si angazhim më të madh, komandanti gjerman liston një përballje të fortë të divizionit SS Skanderbeg me forcat komuniste në kufirin me Malin e Zi. Schmidt Huber shkruan se shqiptarët ishin të keq pajisur me armë, sidomos me mitraloz, mortaja apo edhe armë më të rënda. Nga ana tjetër, ai kishte dyshime se pikërisht për shkak të prezencës së divizionit Skanderbeg, amerikanët dhe britanikët i kishin armatosur më së miri me armë, medikamente dhe ushqime partizanët në kufirin malazez. Pra sipas komandantit të divizionit Skanderbeg, kundërshtarët në këtë rast nuk ishin më banditë të rëndomt, por trupa të mirë organizuara, me uniforma britanike, të manovrueshëm në betejë dhe superior në numra. Sipas tij, një mitralozi gjerman ju desh të përballej me 30 mitraloz të prodhimit britanik. Ja dhe rezultati i betejës sipas komandantit gjerman. Divizioni pësoj humbjet e më poshme në këto operacione. 166 meshkuj të humbër në aksion, prej të cilëve 14 gjerman dhe 152 shqiptar. 92 të plagosur, prej të cilëve 20 gjerman dhe 72 shqiptar. 56 të vrarë, prej të cilëve 8 gjerman dhe 48 shqiptar. Përplasjet kanë qenë shumë të forta nga dy palët. Janë kryer, le të themi, edhe masakra, dhe aty u pa që tashmë partizanët ishin vërtet një kockë fortë, sepse ishin të mirë mbështetur tashmë nga aleatët. Vlen të përmendet prishja e një aerodromi, le të themi, në atë kohë funksional, i vogël, funksional, në të cilin vinin avion të aleatëve, të cilët sillnin ndihmë për partizanët jugoslavë. Dhe arritën divizioni SS Skënderbeg arriti ta nxjerrë jashtë loje këtë aerodrom, çka solli edhe sikurse për tej përplasjes arriti të bëjë edhe një mas të gjerë arrestime komunistësh dhe ndërlidhësish të tyre, të cilët e zbehen përkohësisht forcën e partizanëve në dy anët e kufirit. Sipas të dërguarit të Hitlerit për Ballkanin Juglindor, Hermann Neubauer, divizioni Skanderbegu treguaj dobët sepse u përfshi shpejt në betejë, pa marrë trajnimin e duhur ushtarak. Historiografia thotë se në pjesën e dytë të muajit gusht, divizioni u dërgua të luftonte partizanët në Dibër, por nuk ja doli mban të pushtonte qytetin. Pas kësaj sprove tjetër të dështuar, gjermanët nuk kishin më dyshime.
divizionit të quajtur SS Skanderbeg, që përbëj më së shumti nga shqiptarë të Kosovës, nuk mund t'i besoheshin mëtej veprime të mirëfillta luftarake. Kështu, në fund të gushtit, divizionit ju ngarkuan vetëm detyra pasive, si qishin ruajtja e minjerave dhe objekteve të tjera të rëndësishme në territorin e Kosovës. Krasuar me publicitetin e matë që ju bë divizionit, edhe për kohën, dhe me rezultatet e punës ti në teren, sigurisht që nga i pipami duket fikshë. Në fund, rezultati ishte tepër minimal. U mendoj që divizionit Skënderbeg rëzoj e pritshmërit e të gjithëve. Rëzoj dhe pritshmërit e gjermanëve që e kryuan, e qeverisë shqiptare që kërkonte një organizim të tillë ushtarak, por madje edhe të vëzhguesve të tjerë, siç ishin britanikët, të cilët e ndoqën me mjaft interes krimin e këtij divizioni dhe kërkonin informacione të vazhdueshme në teren nga oficerët e tyre në lidhje me aktivitetin e tij. Dhe shumë shpejt data konkluduan, madje që në verën e vitit 44, që ky divizion nuk ishte efektiv dhe të mos kishin një pritshmëri se ata do të bënin një gjë të madhe në teren. Sipas komandantit të divizionit, August Schmidhuber, përpjekja e fundit ku angazhuan trupat shqiptare u regjistrua në fillim të shtatorit në Gjakov. Ai shkruan se kundërshtarët ishin rreth 1500 banorë të zonës që sulmuan depot gjermane me synim kryesor për të plaçkitur armët dhe municionet. Ishte një zhvillim që e kishin diktuar lajmet, sipas të cilave gjermanët po e humnin luftën në të dyja frontet. Peshën e betejës nuk e mbajnë shqiptarët, por bërthama gjermane e divizionit, e cila hidhet në sulm kundër banorëve të Gjakovës, duke i zbrapsur dhe shkaktuar rreth 100 të vrarë. Divizioni Skënderbej nuk plotësoi pritshmëritë e gjermanëve. Këtë e thonë dhe vetë ata në raportet, analizat dhe në dokumentet që gjenden sot në për arkivat e tyre. Megjithëse duhet pranuar që në muajt e parë pati një sukses, sidomos në pjesën e territorit të shqiptarëve të Kosovës. Pastaj kuptohet që me kalimin e kohës, kur po duke që edhe lufta po shkonte drejt humbjes së gjermanëve, tashmë divizioni Skënderbej ishte i panevojshëm. Kjo dukej edhe për shkak të dezertimeve në masë që bënin antarët dhe ushtarakët e këtij divizioni, por edhe për shkak se territori që ata filluan të administronin sa vinte të zvoglohej. Në muajt e fundit të ekzistencës së vet, historia e divizionit SS Skanderbeg, veç dezertimeve dhe shpërbërjes, nuk ka pothuaj asgjë për të shënuar. Si pas raportit të komandantit gjerman të divizionit, August Schmidhuber, fakti që nacionalistët shqiptar shpresonin që gjermanët të zvëndsoheshin nga britanikët, si dhe parulla shqiptari nuk duhet luftoj shqiptarin, i demotivuan dhe paralizuan pothuaj të rësisht kosovarët e rreshtuar në radhët e divizionit Skanderbeg. Por propaganda gjermane arrin të fitoj edhe njëherë teren për shkak se komunistë slav nisën të sulmonin fort të gjitha forcat alternative në Kosovë, qofshin forca anti-gjermane apo anti-komuniste, duke u djegur shtëpit, ngjarje që detyruan grupimet nacionaliste të bashkonin forcat duke kërkuar mbështetje nga Wehrmachti. Gjithsesi, në këtë kohë, zhvillimet e luftës së dytë botërore diktonin ndryshime të befta të situatave. Gjermanët po tërhiqeshin nga Ballkani dhe shqiptarët nuk kishin më asnjë motiv apo interes për t'i përkrahur. Duhet kemi parasysh se një pjesë e madhe rrugës dezertuan, por nuk është kaq e thjeshtë të gjesh edhe arsyen e dezertimit, sepse kjo lidhet sa me pragmatizmin, siç i akuzon Schmidhuberi, pra komandanti i SS-ve në raportin e tij, aq edhe me vetë situatën, pra nuk është se po ndodhte vetëm me shqiptarët, gjermanisë në këtë kohë po i humbistin aleatët për ditë. Dhe momenti i zhgënjimit ose le të themi i një vlerësimi tjetër të situatës erdhi tek shqiptarët pikërisht në ky moment, momenti kur Turqia vendosi të bëhet pal me aleatët kundra Gjermanisë. Mos harrojmë se Kosova ishte shumë e lidhur me Turqinë, jo vetëm nga mentaliteti, dihet ndikimi që ka, por për te Turqisë një fiasko ose një thyrje të madhe të besimit solli dhe
ripozicionimi i Bullgarisë ka qenë me shumë pasoja për gjermanët në Ballkan, sepse ishte një nga aleatët më të fortë, papritur i ktheu shpinën dhe në këtë aspekt shqiptarëve ju dhan pak më shumë territore për të administruar, të cilat u humbën tashmë nga Bullgaria dhe u ridimensionua le të themi roli i shqiptarëve për një kohë shumë të vogël, flas për vjeshtën e 44-s. Në dokumentat gjermane është diku ti shtatorit e torit 44-s, ku një gjendje të përgjithshme që ata i bëjnë divizionit, raportojnë diku të 3000 trupa, ose më pak se 50% nga sa u nis në fillim të vitit. Dhe kjo është hera e fundit që flitet për divizionin për nga pikpamja e efektshmërisë së tij. Me largimin e trupave gjermane, duhet të thënë që edhe vetë divizioni u vetë shkri, pra nuk ekzistoi më. Dhe ata shqiptarë që ishën tashmë në ndihmës të gjermanëve, një pjesë i kanë ndjekur ata në tregun e tyre, por pjesa më e madhe janë kthyer në shtëpitë e tyre në Kosovë. Pristin një pjesë e tyre që të kishte një organizim të ri politik kundër komunistëve serb tashmë, por duhet të thënë që edhe në këtë periudhë Tito ka ndjekur një politikë tepër të zgjuar, sepse në muajt e parë të largimit të gjermanëve nuk tentoi të fusi trupa në masë në Kosovë, por filloi të ketë një lloj bashkëpunimi më të madh me lëvizjen e Fadil Hoxhës dhe partizanëve komunistë të Kosovës për administruar territorin e Kosovës. Dhe kuptohet që fryma apo bashkëpunimi i tyre shqiptarëve të divizionit Skanderbeg, të cilët kishin një dëshirë të madhe të marrin Kosovën e pavarur, filloi të venitej pa nga pak. Vërtet zyrtarisht, domethënë, divizioni Skanderbeg u shkri apo mbaroi në tetor, por një grup luftarak që vazhdoi ta mbante emrin e tij u ri soll në lojë me një komandant tjetër derisa pjesë të tij përfunduan deri mendohet deri ke betejë e Berlinit në prill 45 nën logun e një divizioni tjetër SS, pavarësisht publicitetit të madh që u bë divizionit Skanderbeg. Pritshmërive që ishin ngritur për të. Dhe pagesës që ju bërë e krutve, njësoj si ushtarakve gjerman, sepse divizioni ishte tashmë pjesë e ushtrisë gjermane, në fund fare rezultatit ti ishte i pa përfilqë. Pra divizioni Skanderbeg nuk ndryshoj realitete ushtarake apo politike në teren.
i Kosovës brenda kufive të këtij shteti.